Përshëndetje të dashëmi dhe mikesha. Sot po rifillojmë videot për sa i përket para fjalëve në italisht. Do të marrim si fillim le proposizioni semplici, pra para fjalët e thjeshta, të cilat në italisht janë in, di, a, su, da, per, con e tra. Nuk po i përkthej sepse do t'i marrim një nga një duke i analizuar. Doja të thoja fillimisht që është mirë që të kemi një njohuri edhe të vogël të gjuhës shqipe, se çfarë janë parafjalët. Sepse unë mund ta them shumë thjesht, janë fjalët që vijnë përpara emrave, ndaj foljeve, mbi emrave, që ti lidhesh nëpërmjet tyre. Por se sa është e qartë për juve, nuk di ta them. Sot ne do të flasim për parafjalën di. Unë kam marrë vetëm 10 shëmbujt më kryesorë për sa i përket para fjalës di, të më thonë se ku përdore, në cilat përdorime. Pastaj ju, në qoftë se doni të thelloheni, mund të konsultoheni vetë. Pra, para fjala di, përdore, për para emrave, pra për para emërtimeve, dhe në itali do të themi denominazione, më falni, si për shumbull, la città di Palermo, qyteti i Palermos. Dhe nuk mund të themi la città da Palermo ose la città in Palermo, sepse kuptimi do të ndryshonte komplet. Pra, përpara emrave, ose mund të themi il quaderno di Agron, fletoria e Agronit, pra përpara emrave. Përdorimi i dytë, specifikim, kur më tregon një specifikim, ose si e themi në Shqip, kur do bësh një dallim, dhe në italisht është specificazione, pra il libro di storia, pra e dallon se për kë libër, libri i historisë. Përdore tjetër, për mjet, në italisht mezzo, nutrirsi di carne, të ushqesh me mish. 4. Përdore për të treguar mënyrë, në italisht modo, agire di nascosto, të veprosh fshehurazi. 5. Përdore për të treguar origjinë, në italisht origine, essere di nobile famiglia, të jesh aristokrat ose me i pasur. 6. Përdore për të treguar cilësi, në italisht qualità, ragazzo di carattere, djalë me karakter. 7. Për të treguar argument, italisht argomento, parlare di storia, të flasësh për historinë. 8. Përdor për të treguar krahasim, në italisht themi paragone. Mario è più forte di Pietro. Mario është më i fortë se sa Pietro. Tjetër e përdor për të treguar mosh, età në italisht, un giovane di 15 anni, një i ri 15 vjeç. Tjetër e fundit e përdorim për të treguar çmim, dhe në italisht prezzo, costa di più, kushton më shumë. Mund tani, nuk e di tani, sipas mendimit tim, ky shpjegim është i lehtë për mua, por nuk e di se sa ja kam arritur qëllimit për t'ju ndihmuar juve. Në qoftë se ju kam ndihmuar ose jo, do ta tregoni tek pëlqimet dhe mos pëlqimet që do të bëni videos. Si detyrë është që të edhe juve të bëni nga një shembull me këto, pra të bëni një shembull ku të tregoj emërtim, specifikim, origjinë, me radhë të gjitha këto që përmendëm. Miru të gjofshim, më falni, kjo ishte video dhe miru të gjofshim në anë tjetër.